A ka qenë shtrimi rrugës tënde nga hyrja në Big Brother, ndoshta për këtë pozicë, edhe flutura si ish producente, mundet më nga të regu, ndoshta pak se a ka pas diqka brenda, a ke mendu pre atëherë, ndoshta për një të ardhme si sot që po kandidon për deputet, a ke mendu pre atëherë me siguru vota nga jashtë? Shiko, Lorit, të na në shpe, une e kam posa dhe Bobin, e kam posa deputet dy mandate, dhe tema ka qenë gjithmonë politika në shpe. Edhe kështu që jam afektu prej bisedave të ndryshme dhe e kom pasë dhe synimin funditës, e kom pasë synimin me hin politikë edhe kom përdorë paka shumë edhe bigun me kriju një volum të votuzve edhe më mjoftu njëzit se kush jam. Por, e di që politika është pak më ndryshë se sa Big Brother. Është një sfit komplet e re edhe une mendoj që njëzit nuk... Une du të mjapë një arsye njerëzve pse më votu, nuk është sepse u njohin mua prej Big Brother dhe kum treguar ashta vlera të mira, por do të më pas një qëllim pse më votu mua dhe në funditës unë kam qenë ai zoni i votuesve që kam ngritë domethënë zonin në parlamentin e kuvendit në kuvendin e Kosovës.